këtë edicion në kohë jonë do të ndiqni. Brenda 24 orëve të fundit pozitiv me koronavirus, ndërkohë raportohen për 7. Presidenti Ilir Meta në konferencë për media kam vendosmëri për të qenë bashkëpunues me institucionet. Editoriali Gazetës Koha Jonë, dosja Tahiri, rikthim në pikën zero. Dy pacient humbën jetën brenda 24 orëve të fundit pozitiv me koronavirus, ndërkohë raportohen për 77 raste të reja. Në vendin tonë aktualisht janë 920 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Situata paraqitet serioze në spitalin infektiv ku aktualisht po trajtohen 87 pacient, 15 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar. Ministria e Shëndetësisë apelon që çdo qytetar të tregoj kujdes me ruajtjen e higjienës personale, me mbajtjen e distancës fizike dhe vendosjen e maskës në ambiente publike. Në komunikimin javor me gazetarët në lidhje me zhvillimet politike, Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ka thënë se do të jetë i palodhur për zbatimin e kushtetutës. Ndërkohë ka zbuluar se i ka dërguar një letër kryetarit të kuvendit Gramoz Ruçi për procesin e ngritjes së gjykatës kushtetuese. Dhe sot i kemi përcjellur dhe shkresën zyrtare kryetarit të kuvendit për të zhvilluar një takim sa më parë që ai të ketë mundësi, duke filluar nga hëna që vjen. Ju do të thoni pse të hënën dhe jo dje, të intën. Sepse sot kemi përfundimisht të përkthyer në Shqip në mënyrë të certifikuar dhe zyrtare raportin përfundimtar të Komisionit Evropian për Demokraci për Mesligjit, pra Komisionit të Venecias. Dërë të tjera, kreu i shtetit tha se është i gatshëm për bashkëpunim për zbatimin kushtetues të reformës në drejtësi. Sipas Metës, ngritja e gjykatës kushtetuese në mënyrë kushtetuese duhet të bëhet urgjentisht, pasi ky është kryekushti i Parlamentit Evropian dhe Komisionit Evropian për integrimin e Shqipërisë në BE. Gjykata e posaçme apelit ka vendosur që të rrëzojë vendimin e shkallës së parë, ku dënoi ish ministrin Sajmir Tahiri me 3 vjet shërbim prove. Trupa gjykuese tha se nuk ka asnjë provë për shpërdorim të tyre, për të cilën u dënua Tahiri, duke kërkuar rigjykimin e dosjes nga e para. Kjo në fakt do të thotë se me rrëzimin e vendimit të gjykatës së apelit, Tahiri do të gjykohet nga e para për 3 veprat penale: trafikimi narkotikëve në bashkëpunim, grupi strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Ish ministri i Brendshëm e quajti një padrejtësi dhe të turpshëm vendimin. Rikthimi në pikën 0 në vetvete është padrejtësi. Nëse ka dhe një njeri të dytë në Republikën e Shqipërisë që zvarritet kështu gjykatave, mua realisht më vjen dot dhe turp për detyrat që kam mbajtur dhe kontributin që kam dhënë dhe si deputet dhe si gjithçka. Totalisht e pa kuptim për mua që të vazhdoj kjo histori thuajse 3 vjet. BTE-ja fillon nga e para. Gjykata lartë se ekziston. Në salën e gjyqit ishin të pranishëm edhe përfaqësues të ambasadës amerikane. Është zbardhur plotësisht grupi që realizoi ekzekutimin mafios ndaj Hekuram Billës. E përdorur si karrem në prangat e policisë së shtetit ka rënë dashura e Billës, Adiola Lakra, me të cilën thuhet se kishte një lidhje 2-vjeçare. Arrestimi i si 6-vjeçares mbrëmjen e Sejntës në Berat pritet të hedhë dritë më shumë mbi ekzekutimin, i cili me sa duket ka nisur të thuret që në vitin 2006 nga Viktor Marku. Atëherë kur Hekuram Billa i vrau volan prej Marku në Angli. Mësohet se vajza ka pasur komunikimin e fundit me Billën dhe në ditën e ngjarjes ajo shoqërua në polici dhe ka dhënë shpjegime rreth lidhjes së tyre, ku ka pranuar afirmitetin që ka pasur me viktimën. Vetëm pas 15 ditë ndjekje dhe verifikimin e kësaj shtetëse, policia dhe prokuroria e Tiranës janë mbitur se Adiola Lakra, e dashura e Billës, ka bashkëpunuar me Viktor Marku dhe Sebastian Malin. Viktima kishte dalë nga burgu i Fush Krujës rreth një vit më parë, pasi gjyqtarja Enkeleda Hoxha i fali 5 vite burg. Një si 6-vjeçare pritet që në ditët në vijim të dalë para gjykatës së Tiranës për të njohur me masën e sigurisë arrest me burg. Rritja e rasteve me koronavirus në disa shtete evropiane ka alarmuar Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Drejtori rajonal i organizatës Hans Klug tha se në 11 vende, përfshirë edhe Shqipërinë, është shënuar një rigjallërim i rëndësishëm i virusit.
Sipas si, nëse situata nuk do të vihet nën kontroll, sistemet e shëndetësisë do të mbajnë mbi supe një barë të papërballueshme. Kontinenti vjetër numëron mbi 2.6 milion raste me COVID-19, ndërsa viktimat janë rreth 195.000, gati 20.000 infektime të reja dhe 700 vdekje po shënohen çdo ditë, pavarësisht paralajmërimeve për një val të dytë të pandemisë. Kluk pohoj se situata pritej të qetësohej mëtej në shumicën e vendeve europiane gjatë stinës së verës. Ditën e sotme në sallën e konferencave të Albania Stadium janë zbuluar dy çifte gjysmëfinaliste të këtij edicioni në Kupën e Shqipërisë. Kuksi do të kenë një duel të vështirë në Teutës, si dhe parë gjen Verlindorët si ekip pritës, ndërkohë që dueli i kthimit do të luhet në Durrës. Ndërim në Gjipi dhe Rind Furgji, pas edhe se Goglave e kanë cilësuar kupën si një trofe të rëndësishëm. Kupa do të ma, për ekip, për klubin tonë, do të ishte normal edhe një trofe plus. Do të tentojmë që, si çdo vit, si vitin e kaluar ku morëm kupën, do të tentojmë edhe këtë vit që të marim përsëri kupën e Shqipërisë. Një tjetër përballë interesante është edhe ajo mes Bylisit dhe Tiranës. Bardhë Blut kanë avantajnë e luatës e sfidës së kthimit në shtëpinë e tyre. Një gjë të tillë ka pranuar edhe drejtori sportiv i Tiranës, Ar Bilaçi. Objektivat janë të dyja, normalisht jemi në finish të dy kompeticioneve, edhe në kampionat edhe në kupë. Kampionat është pa diskutim objektivi madhor, por edhe kupa është objektiv, duke qenë se janë vetëm 3 ndeshje larg trofeut. Pse jo, tentojmë të dyja, do ishte një mrekulli. Në anën tjetër, presidenti i Ballqeve Besnik Kaplanaj nuk u treng nga verdikti i shortit. Më mirë në gjysmë finale ekipi më mirë se sa në finale me tek ndeshje. Dhe më beson se të kualifikohet finale? Po normalisht, sepse rruga ka qenë e gjatë edhe kemi kaluar ekipe të vështira. Procesi ndaj ish-ministrit Sajmir Tahiri do të rigjikohet nga e para. Në ditën ku pritej vendimi i përfundimtar, gjykata e posaçme apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ritheu dosjen në shkallën e parë. Në 3 vite proces gjyqësor ndaj Sajmir Tahirit, rënë akuzat që lidheshin me trafikun e drogës dhe dosjen e kushërinjve të tij, Habilajt. Vendimi që pritej sot ishte ai për akuzën shpërdorim detyre me 3 vite gjysmë dënim në shërbim prove. Hetimi 3-vjeçar nuk gjeti lidhje me trafikut të drogës dhe as bashkëpunimin me organizata kriminale. Por, tre antarët e grupit gjykues të gjykatës së posaçme ka vendosur që gjithçka të kthehet në pikën zero. Në njoftimin e vendimit të gjykatës, thuhet se gjatë gjykimit janë kryer shkelje procedurale. Kështu, akuzat përfundimtare për shpërdorim detyre nuk është hetuar. Gjithashtu, gjykata çmon se akuzat për kultivimin dhe përhapjen e lëndeve narkotike përsëri nuk është hetuar. E në këtë mënyrë, drejtësia ka vendosur të rihap të gjithë problematikën e dosjes së ish-ministrit Sajmir Tahiri, që dikur Edi Rama e cilësonte si ministrin më të suksesshëm të kabinetit të tij. Historia e dosjes është historia e vetë qeverisjes së Edi Ramës. Akuza ndaj Tahirit nisën me kushërit e tij në Vlorë, që u kapën në Itali si pjesë e një grupi kriminal që kryente trafikun e tonelatave hashash drejt vendit fshinj. Hetimet në Itali treguan se Habilajt kishin mbështetje të fortë në policinë e Vlorës dhe deri në strukturat e larta qeveritare. E ndërsa pjesa më e dyshimt ishte fakti se udhëtimet e tyre në Greqi dhe në vendet e tjera i kryenin me makinën personale të ministrit Sajmir Tahiri, i cili thotë se ua kishte shitur, por nuk ishte ndërruar pronësinë. Hetimi i Sajmir Tahirit nuk është i rëndësishëm thjesht për emrin e tij apo lidhjet e supozuara me organizata të trafikut të drogës. Çështja e këtij hetimi nuk vlen vetëm për një individ apo disa, por për një platformë qeveritare që lidhet me kanabizimin e vendit. Habilajt ishin vetëm një nga organizatat e shumta që vepronin në tregtin dhe mbjedhjen e hashashit gjatë viteve 2013-2016. Në këto kohë, Shqipëria u kthye në plantacionin gjikant të kanabisit, ku në çdo qytet kishte banda dhe organizatat e veta që kryenin trafikun e drogës. E ndërsa Habilajt ranë në sy, pasi mbureshin se ishin kushërinj të ministrit, ndërkohë të tjerët kryenin jo më pak se ata trafiqe dhe vepra penale. Ndaj,
Hetimi Samir Tahirit nuk është i rëndësishëm vetëm për të zbuluar fajsin apo pa fajsin e ti në këtë histori. Më shumë se kaq, rigjykimi kësaj dosje duhet të zbartë çështjen e kanabizimit të vendit. Fushata e trafikut të drogës në ato vite nuk mund të jetë bërë vetëm nga një ministër, edhe as nga vetëm një band lokale në Vlorë. Në loj, janë shumë të tjerë zyrtarë dhe figurat rëndësishme brënda rilindjes që lejuan ose nuk morën asnjë mas për ball kanabizimit të vendit. Tashmë që gjykata do të rinis hetimin, nuk kanë dërmend të heqi dorë në kjo çështje. Ish-ministri Samir Tahiri ka dhe mundësinë që të mos mbaj vetë mbi supe një akuzë të rëndë. Rilindja mbrojti 2 vite më parë duke bërë çmos që hetimi të mos kryej që në fillim, por duket se nuk kanë më dëshirë të jenë në krah të tij. Rigjykimi i dosjes së tij ka dhe një efekt politik, pasi e mban larg nga politika aktive dhe nga zgjedhjet e afërta që po vijnë. Duket se edhe vetë rilindasit nuk e duan më në përkëmb Tahirin, por duan ta mbajnë peng për shërbimet gjatë fushatës. Sigurisht, Samir Tahiri ka të drejtë të luftojë për pafajsinë e tij, por nëse del fajtor, është koha të tregoj se nuk ishte vetëm në këtë histori dhe ata që e urdhëruan si epror dhe bashkëpunëtor po shijojnë ende pushtetin. Procesi ndaj ish-ministrit Samir Tahiri do të rigjykohet nga e para. Në ditën ku pritej vendimi përfundimtar, gjykata e posaçme apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ritheu dosjen në shkallën e parë. Në 3 vite proces gjyqësor ndaj Samir Tahirit, rënë akuzat që lidheshin me trafikun e drogës dhe dosjen e kushërinjve të tij, Habilajt. Vendimi që pritej sot ishte ai për akuzën shpërdorim detyre me 3 vite gjysmë dënim në shërbim prove. Hetimi 3 vjeçar nuk gjeti lidhje mes trafikut të drogës dhe as bashkëpunimin me organizata kriminale. Por, 3 antarët e grupit gjykues të gjykatës së posaçme ka vendosur që gjithçka të kthehet në pikën 0. Në njoftimin e vendimit të gjykatës, thuhet se gjatë gjykimit janë kryer shkelje procedurale. Kështu, akuzat përfundimtare për shpërdorim detyre nuk është hetuar. Gjithashtu, gjykata çmon se akuzat për kultivimin dhe përhapjen e lëndeve narkotike përsëri nuk është hetuar. E në këtë mënyrë, drejtësia ka vendosur të rihap të gjithë problematikën e dosjes së ish-ministrit Samir Tahiri, që dikur Edi Rama e cilësonte si ministrin më të suksesshëm të kabinetit të tij. Historia e dosjes është historia e vetë qeverisjes së Edi Ramës. Akuza ndaj Tahirit nisën me kushërinë e tij në Vlorë, që u kapën në Itali si pjesë e një grupi kriminal që kryente trafikun e tonelatave ashash drejt vendit fqinj. Hetimet në Itali treguan se Habilajt kishin mbështetje të fortë në policinë e Vlorës dhe deri në strukturat e larta qeveritare. E ndërsa pjesa më e dyshimt ishte fakti se udhëtimet e tyre në Greqi dhe në vendet e tjera i kryenin me makinën personale të ministrit Samir Tahiri, i cili thotë se ua kishte shitur, por nuk ishte ndërruar pronësinë. Hetimi Samir Tahirit nuk është i rëndësishëm thjesht për emrin e tij apo lidhjet e supozuara me organizata të trafikut të drogës. Çështja e këtij hetimi nuk vlen vetëm për një individ apo disa, por për një platformë qeveritare që lidhet me kanabizimin e vendit. Habilajt ishin vetëm një nga organizatat e shumta që vepronin në tregtin dhe mbjedhjen e ashashit gjatë viteve 2013-2016. Në këtë kohë, Shqipëria u kthye në plantacionin gjigant të kanabisit, ku në çdo qytet kishte banda dhe organizatat e veta që kryenin trafikun e drogës. E ndërsa Habilajt ranë në sy, pasi mbureshin se ishin kushërinë të ministrit, ndërkohë të tjerët kryenin jo më pak se ata trafiqe dhe vepra penale. Ndaj, hetimi Samir Tahirit nuk është i rëndësishëm vetëm për të zbuluar fajsin apo pa fajsin e ti në këtë histori. Më shumë se kaq, rigjykimi kësaj dosje duhet të zbartë çështjen e kanabizimit të vendit. Fushata e trafikut të drogës në ato vite nuk mund të jetë bërë vetëm nga një ministër, edhe as nga vetëm një band lokale në Vlorë. Në loj, janë shumë të tjerë zyrtarë dhe figurat rëndësishme brënda rilindjes që lejuan ose nuk morën asnjë mas për ball kanabizimit të vendit. Tashmë që gjykata do të rinis hetimin, nuk kanë dërmend të heqi dorë në kjo çështje. Ish-ministri Samir Tahiri
ka dhe mundësinë që të mos mbaj vetë mbi supe një akuzë të rëndë. Rilindja e mbrojti 2 vite më parë duke bërë çmos që hetimi të mos kryej që në fillim, por duket se nuk kanë më dëshirë të jenë në krah të tij. Rigjykimi i dosjes së tij ka dhe një efekt politik, pasi e mban larg nga politika aktive dhe nga zgjidhjet e afërta që po vijnë. Duket se edhe vetë Rilindasit nuk e duan më në përkëmb Tahirin, por duan ta mbajnë peng për shërbimet gjatë fushatës. Sigurisht, Sajmir Tahiri ka të drejtë të luftojë për pafajsinë e tij, por nëse del fajtor, është koha të tregoj se nuk ishte vetëm në këtë histori dhe ata që e urdhëruan si e pror dhe bashkëpunëtor po shijojnë ende pushtetin.